Qeveria ka vendosur të falë taksat e papaguara të makinave, gjobat për vonesat dhe çdo detyrim tjetër. Bëhet fjalë për rreth 100.000 makina, të cilat prej vitesh janë regjistruar në sistemin e Drejtorisë të Transportit Rrugor, por nuk paguajnë taksat dhe detyrimet. Brenda 6 muajve pas hyrjes në fuqi të ligjit, të gjithë qytetarët mund të shkojnë të çregjistrojnë mjetin e tyre dhe detyrimet do t'u falen. Në këtë mënyrë, shoferët mund të rinovojnë lejen e qarkullimit. Drafti i propozuar nga qeveria pritet të çohet shumë shpejt në parlament dhe do të jetë një lloj amnistie për më shumë se 100.000 makina. Sipas draftit, taksat dhe detyrimet do të falen për makinat të cilat kanë më shumë se 10 vjet që s'paguajnë taksat. Ndërkohë, ata qytetarë që kërkojnë të përdorin përsëri makinën e tyre duhet që të paguajnë taksat e 10 viteve. Qeveria thekson në projekt vendim se falja e detyrimeve ka vlerë vetëm për të rinovuar lejen e qarkullimit dhe për të fshirë nga sistemi makinat që nuk paguajnë taksat. Çregjistrimi i makinës do të bëhet pa paguar asnjë detyrim, duke përfshirë taksën vjetore të qarkullimit, taksën e regjistrimit të përvitshëm, taksën vjetore të mjeteve të përdorura, si dhe gjobat për shkak të vonesave. Por, nëse edhe pas kësaj amnistie, qytetarët nuk bëjnë çregjistrimin e makinës, atëherë do të jetë Drejtoria e Transporteve e cila do të çregjistrojë nga sistemi mjetet. Sipas qeverisë, këto makina nuk paguajnë taksa duke filluar nga viti 2001 dhe borxhi që është krijuar ka vlerën prej $5 milionë.